Vizën një mbështetësi fotores. A lasë më marrë vesh cili është mëkati. S'kështë e bugur, s'ka prova për mëkatin. Ka thesh një deklarat kaq. Në një kohë që tre javë më mbrapa, u shpallën 21 zyrtar nga gjithë bota, po nga departamenti i shtetit, non grata, ishte minimalisht 4 faqe për secilin, i thoshte vitin 2002, ke taku filanin, ke bërë këtë punë, ke marrë kaq lek për qitë nga burgu filan, fistekun i cilit ka dhënë shpinë këtu. Akoma sot, mëkati ky është në atë vendin e madh, nuk merret një vendim pa pasur mundësinë të kesh një proces të drejtë të mbrohesh, para që të kesh drejtën të mbrohesh, mundësinë të mbrohesh, të njehësh me provat dhe të thuash fjalën tënde. Akoma sot s'po marrin vesh, veç në qoftë se ai shtet superfuqia e botës me 6 flota dretare, me kujtim se çfarë janë, me triliarda buxhet. Si më thon, ka frikë nga Sali Berisha se mos po bën në punë se po i thotë se ku e ka shkel, ku e ka bërë korrupsionin. Ndërkohë, flasim jemi këtu me kamat në tokë. Korrupsioni këtu është mbreti sot. Me individin Yuri Kim nuk kam absolutisht asnjë problem, përkundër se kam simpati për të. E shoh që ajo me të vërtetë do këtë vend. Ajo shijon kulinarinë, ajo shijon bukuritë natyrore të këtij vendi. Ajo është e dhon për të takuar njerëz, për të bërë miqtëri etj. Me radhë. Ajo fatkeqësisht për mendimin tim ka dështuar të qenurit ambasadore, mesa duhet të shepa aftë. E kanë vendosur një vend, domethënë që nuk e bën dot, nuk e kryen detyrën. Diplomate në këtë vend ajo s'ka qenë asnjë ditë. Fakë Fevziu mbrëm që ne kemi për detyrë të takojmë të gjithë faktorët. Megjithë, ishte një përpjekje për të fshehur pikërisht këtë që dohet të nxjerrë ti sot ke kjo. Është ti takon faktorët, nëse shkon ti kërcënosh faktorët, kjo nuk është ti, ke dalë jashtë këtë funksionit tënd. Si përfaqësues e shtetit më të madh dhe të lirisë. Ti takon gjithë faktorët, absolutisht ka shkuar e ka takuar gjithë faktorët, por të sfidoj të më thuash një rast të kundërt me faktorin qeveri, pavarësisht me çfarë skandalesh është përfshirë, hapta si publikisht e kapur. Qeveria në këtë punë. Ti o ha lakror, o bën lakror, o peshon bostan, o qesh, o këndon lapçe ku din se çfarë me faktorin opozit gjithmonë tek shkallët me një fytyrë të egër, me një fytyrë të ta mbaroj. Deri tash ju dëgjova. Më thuaj nëse jam gabim. Po ti them me një fytyrë të egër ti vetëm ke shkuar të kërcënosh në përmendimin tim me shprehje që me të vërtetë na kapin në atë bash dinjitetin. Ne me vërtet kemi hëngër bar po jo prej të kujve. Kemi hëngër bar prej një maskaraje që na kishte vënë në fundër. Na thush prap këtë gjë. Kjo për mendimin tim është totalisht jo diplomatike dhe nuk e kam problemin duke marrëdhënien e saj personale me Sali Berishën. Ju ftoj po ashtu të dëshmojmë. Asnjë prej ambasadorëve përveç Ryersonit nuk e ka pas mirë me Sali Berishën. Asnjë. As James Jeffrey, as Marsilis me cilët unë kam punu, as Lim Prekti, me cilën kam qenë aktiv në politikë kur ka qenë, nuk e donte, ishte qartësisht që nuk e donte. Kërkush nuk ka shkel këtë vit kuqe që kjo po shkel me këtë punë. Dhe janë gjërat hapur, është një shoqëri më e informuar. Është një shoqëri që nuk ta pranon më këto, ai që ka lind ditën e parë të lirisë sot është bobab. Po i rritet fëmia nesër pas nesër bëhet ai është tjetër shoqëri. A kemi ambasadorokraci? Deri sot po dëshmojmë që po. Me çka? Po dëshmojmë me thjesht me faktin që dhe këtu prapë të sfidoj të më thosh. Po. Arrestohet sa i mirë ta jeri, shkon në burg se kanë vendosur amerikanët, jo pse ka bërë krimin. Nuk do të arrestohet Rion Veliaj, pse e ka mirë me amerikanët. Është kështu apo jo? Kjo është ambasadorokraci. Nuk është faji ambasadorëve.